Ekuacioni i hiperbolës, pjesa e dytë. Në këtë video do të flasim për lidhjen e hiperbolës me një sistem koordinativ. Si çdo vi dhe hiperbola në sistemin koordinativ ka ekuacionin që e përfaqëson. Ky ekuacion ka formën x minus x0 në katror mbi a katror minus y minus y0 në katror mbi b katror baras me 1. Kjo formë ekuacioni lidhet me rastin kur degët e hiperbolës janë të drejtuara horizontalisht. Ndërkohë, x0 dhe y0 përfaqësojnë koordinatat e qendrës së hiperbolës, ndërsa aja që gjendet në emërues është parametër i cili lidhet me gjatësinë e diametrit real të hiperbolës, konkretisht me gjysmën e gjatësisë së këtij diametri. Emërusi i thyesës së dytë është b në katror, ku b-ja është gjysma e gjatësisë së diametrit imagjinar të hiperbolës. Ndërkohë, gjatësia midis dy vatrave, e cila përfaqësohet nga 2c, ka vend në këtë ekuacion në një mënyrë të tërthortë dhe kjo duke u nisur nga fakti sepse c në katror baras me a në katror plus b në katror. Pra me qenë se a-ja dhe b-ja gjenden të kemërusët të thyesave të hiperbolës, një farë mënyre është dhenë dhe parametri c që ka të bëj me largësin ndërmjet dy vatrave të hiperbolës. Kemi folur në pjesën e parë për asimptotat e hiperbolës, dy drejtza të cilave degët e hiperbolës ju afrohen pambarëmisht pa i takuar ato. Dhe si dy drejtza ato kanë ekuacionin e tyre. Dhe ekuacioni tyre është i formës y minus y0 baras me plus minus b për mbi a që shumëzon x minus x0. Ku shenja e plusit ka lidhje me njërën prej asimptotave dhe shenja e minusit ka lidhje me ekuacionin në asimptotës tjetër. Ky ekuacion na kujton ekuacionin e drejtës që kalon nga një pikë dhe ka një koeficient të dhënë. Pra, le ta mendojmë b mbi a si një koeficient k, ndërkohë që drejtza në rastin tonë asimptota kalon nga pika që është qendra e hiperbolës me koordinata x0 dhe y0. Në vazhdim do tregojmë se pse k-ja është e barabartë me b për mbi a. K-ja përfaqëson koeficientin këndor të drejtës, i cili është i barabartë me tangentin e këndit, që drejtza në rastin tonë asimptota formon me boshin e x-eve. Boshti i hiperbolës në rastin tonë është paralel me boshin e x-eve, pra këndi që formohet ndërmjet asimptotës dhe boshit të x-eve është i njëjtë me këndin që formohet ndërmjet asimptotës dhe boshit të hiperbolës. Kemi diametrat e hiperbolës, diametrin real me gjatësi 2a dhe diametrin imagjinar me gjatësi 2b. Përqendrohemi në gjysma e diametrit real, i cili do ta ketë gjatësinë a, dhe në gjysma e diametrit imagjinar që e ka gjatësinë b. E zhvendosim këtë segment tek kulmi i hiperbolës dhe na formohet një trekëndësh. Do interesohemi për këndin që formohet ndërmjet asimptotës dhe boshit të hiperbolës. Tangenti i këtij këndi është pikërisht vlera e koeficientit këndor të drejtës. Tangenti i këtij këndi në rastin ton është b për mbi a. Pra, kalojmë në formën që pam pak më parë. Në vend të koeficientit k kemi b për mbi a plus b për mbi a për rastin që shqyrtuam dhe me një logjik të njëjtë do të nxirrni minus b për mbi a për rastin e asimptotës tjetër. Vazhdojmë të shqyrtojmë me ekuacionin e hiperbolës, por kur qendra e saj gjendet në origjinën e sistemit koordinativ. Ky është një rast tek i cili bazohet më shumë ndërtimi i programit mësimor në lidhje me hiperbolën. Pra, duke qenë qendra në origjinën e sistemit koordinativ, koordinatat e qendrës së hiperbolës, x0 dhe y0, do të jenë 0. Dhe tashmë, ekuacionit do të shndrohet me x në katror në numërusin e thyesës së parë, dhe me y në katror tek numërusi i thyesës së dytë. Pra kemi x katror mbi a katror minus y katror mbi b katror baras me 1.
Dersa në rastin e ekuacioneve t asimptotave, përsëri do zvendësojmë x0 dhe y0 me 0, nga ku do marim y baras me plus minus b për mbi a që shumëzon x. Shqyrtojmë rastin kur hiperbola i ka degët të drejtuara vertikalisht. Ekuacioni për këtë situat do tjetë y minus y0 në katror, mbi a katror, minus x minus x0 në katror, mbi b katror, baras me 1. Pra, në thyesën e parë, tek numërusi thyesës parë, nuk kemi x minus x0, si që ishte rasti kur degët e parabolës e hiperbolës më fani drejtoheshin horizontalisht. Por, në rastin kur degët e hiperbolës drejtohen vertikalisht, në thyesën e parë kemi y minus y0. Ndërsa për ekuacionet e asimptotave, ndryshimi është, sepse në rastin e hiperbolës me degë të drejtuar horizontalisht, këtu kishim thyesën b për mbi a, ndërsa në këtë situatë kemi thyesën a për mbi b. Shqyrtojmë dhe situatën kur kjo hiperbol e ka originën në qendrën e sistemit koordinativ, kjo do të thotë që x0-ja dhe y0-ja do të jenë 0, Atere, y minus 0 në katror, jep y në katror, dhe x minus 0 në katror, jep x në katror. Pra, për këtë situatë, ekuacioni merë formën y katror mbi a katror, minus x katror mbi b katror, baras me 1. Po këshu tek ekuacionet e asimptotave, për këtë situatë, zvëndësojmë x0 dhe y0 me 0, sa që janë koordinatat e qendrës të hiperbolës. Dhe më tejt, duke kryer veprimet, marim y të barabart me plus minus a për mbi b që shumëzon x.